Sipas Institutit të Shëndetit Publik, përafërsisht, 285 milion njerëz në mbar botën jetojnë me shikim të ulët dhe verbëri. 39 milion prej tyre janë të verbër dhe 246 milion kanë dëmtim të moderuar ose të rënd të shikimit. 90% e të verbërve jetojnë në vende me të ardhura të ulta. Megjithatë, 80% e dëmtimit të shikimit është i shmangshëm, pra lehtësisht i shërueshëm ose i parandalueshëm. Korrigjimi i syve dhe strategjitë e parandalimit të verbërisë janë ndër ndërhyrjet më efektive në kujdesin shëndetësor. Numri i njerëzve të verbur nga shkaqet infektive është zvogëluar në 20 vitet e fundit. Rreth 19 milion fëmijë kanë vështirësi në shikim. Rreth 65% e të gjithë njerëzve të cilët kanë vështirësi të shikimit janë 50 vjeç e lartë dhe kjo grup mosh përbën vetëm 20% të popullsisë së botës. Rritja e popullsisë së moshuar në shumë vende do të thotë se më shumë njerëz do të jenë në rrezik për dëmtimin e shikimit të lidhur me moshën. Ne jemi rikthyer në studio dhe do të vijojmë me misionin ton diagnoz. Do të kemi një tjetër të ftuar, është doktore e shkencave mjekësore. Unë kam kënaqësinë që kam këtu okulisten në poliklinikën qendrore në Tiranë, doktoresh Suzana Zhuka. Kënaqësia është e imja që marr pjesë në një studio kaq të bukur. Faleminderit, doktoresh. Sot do të flasim për glaukomën, në fakt. Çfarë është glaukoma përpara se të nisim detajisht me bisedën ton? Për ta njohur teleshikuesin me këtë problem. Do përpiqem që të flas me një gjuhë pak të kuptueshme edhe për teleshikuesit, sigurisht nuk e njohin të gjithë terminologjinë. Nuk mund të flasim me terma gjithkohon mjekësore, se qëllimi i emisionit është që ne t'japim një mesazh për pacientët tanë. Është drejt. Dhe ato të kapin ato që është më e mira dhe më pozitive për të kuptuar se sa e rëndësishme është shëndeti i syrit dhe sa e rëndësishme është që ne të bëjmë një jetë të shëndetshme dhe të kemi një shikim të shëndetshëm. Atëherë, glaukoma është një term shumë i përhapur dhe i dëgjuar në vitet e fundit dhe është një sëmundje pothuajse globale e përhapur në të gjithë botën. Është një sëmundje e syrit që ka të bëjë me neuropatin, me dëmtimin e nervit optik, pasi koncepti i patologjisë okulare të glaukomës para disa vitesh ishte i gabuar, mendoi që glaukom do të thoshte tension i lartë intraokular i syrit. Por në fakt është një koncept shumë më i gjerë. Glaukoma ka të bëjë me dëmtimin e kokës së nervit optik dhe të fibrave të nervit optik që bën dhe dëmin më të madh dhe më të parikthyeshëm uljen e shikimit. Pra është një sëmundje e cila duhet të jetë një alarm për gjithë, duhet të kemi sa më shumë informacion të japim pacientëve për t'i sensibilizuar për ta kapur sa më shpejt në kohë. Pra është një tension i rritur i syrit, por ka të bëjë më shumë me dëmtimin e nervit optik të syrit. Sa lloje glaukoma është ka, doktoresh? Tani, nëse do merrim me klasifikimin, në fakt ka disa lloj glaukomash. Klasifikohen në glaukoma me kënd të hapur, që është më e përhapur, ose glaukoma primare open angle. Kemi edhe glaukomën me kënd të mbyllur ose me kënd të ngushtë, e cila është pak më e rrallë, nuk është shumë e përhapur në Shqipëri, por që është me pasoja shumë më të mëdhaja, sepse ka edhe fazën e vetë të rrezikshme që si që është kriza glaukomatoze në rasin e një glaukome me kënd të ngusht. Kemi dhe glaukomën kongenitale, që është e lindur, e cila është më e rallë, por që ndodhë dhe më thonë tek fëmijët, tek bebat, edhe kjo do një diagnostikim sa më të shpejt, sa më të hershëm për të bërë rikuperimin e të parit. Ka dhe disa lloje të tjera që quhen glaukoma sekondare, por nuk po futemi shumë në detaje, sepse këto janë dy më shtyllat kryesore dhe më të përhapura. Po le të ndalemi konkretisht tek glaukoma me kënd të ngushtë. Po. Atëherë, glaukoma me kënd të ngushtë, si do ta kuptojmë neve që kemi të bëjmë me një glaukomë me kënd të ngushtë? Kush është këndi i syrit? Pra, në fillim do të shpjegoj që këndi i syrit ka të bëjë me distancën midis kornes ose xhamit të syrit. Korneja quhet xhami i syrit dhe irisit. Irisit, nëse kuptoni, është ajo pjesa e bukur e syrit që është me ngjyra të ndryshme në persona të ndryshëm,
siç është në rastin tënd që ke një ris shumë të bukur të veçantë, që shumica njerëzve kanë një ngjyrë risi kafe të pjekur ose kafe më të hapur. Pra, ky kënd i midis xhamit të syrit, të kornes dhe të irisit është i ngushtë, pra nuk është këndi në masinë normale që të qarkulloj lëngu brenda syrit, sepse syri prodhon lëngun dhe bëhet eliminimi nga dhoma e pasme në dhomën e përpashme të syrit. Kur bllokohet ky kënd që është i ngushtë, atëherë lëngu i syrit nuk ka ku të qarkulloj dhe çfarë bën? Ushtron një presion mbi muret e globit të syrit, duke rritur presionin intraokular të syrit, bën dhe shtypjen e nervit, domethënë bën një komprimim mbi kokën e nervit që është në fundin e syrit, që vazhdon në rrugët përtej mbi përtej syrit në pjesën e sipërme, pastaj në zonën e trurit ku bëhet dhe perceptimi. Por kjo është rrezikshme sepse shoqërohet me dhe me disa shenja klasike, që janë një tension shumë i lartë, mbi shifra shumë të larta, me dhimbje të forta të syrit, me dhimbje koke, dhe pacienti ka edhe ndjesinë të vjellër, nauze, dhe duhet patjetër që të trajtohet si një urgjencë okulare, sepse quhet krizë glaukomatoze dhe duhet paraqitet menjëherë pranë shërbimit të okulistik. Doktoresha, për të ndalur, këto simptoma janë të përgjithshme? Jo, këto janë apo janë vetëm specifike, sepse ti bëjmë sa më të qartë për shikuesit. Po, pyetë pra për glaukomën me kënd të ngushtë. Me kënd të ngushtë. Dhe glaukoma me kënd të ngushtë nuk ka alternativë tjetër. Bën ulje të shikimit dhe dëmtime të parekthyeshme të nervit. Dhe simptoma të tjera kemi? Glaukoma me kënd të hapur, glaukoma me kënd të hapur të gjerë ose open angle është një smundje shumë t'inzare, në krasim me glaukomën me kënd të ngushtë që na jep të shenja klinike. Kjo nuk jep shenja klinike, kjo avancon ndër vite, fillon të ul pamjen periferike, dhe më thëmë fushën pamore në periferi, derisa vjen duke ngushtuar. Nëse do kemi përkufizojmë një person që është me glaukomë me kënd të hapur, a i shikon pjesën qëndrore mund të shohë pastër një objekt, një figurë, nësa në periferi ai shikon flutë, turbull. Dhe kjo pamje fushpamore vjen duke ngushtuar derisa arrin, nëse nuk kapet në kohë, arrin në verbim total, domethënë në ulje të shikimit, në dëmtim të nervit, që është një dëmtim i nervit optik, është i parekthyeshëm. Pra gjithë qëllimi jon është mos arrim të dëmtohet nervi, sepse po arriti që të jenë bërë dëmet e nervit optik dhe të fibrave nervor, ato janë dëmtime të parikthyshme. Pra gjithë puna dhe lufta jon është që ne të ruajmë pamjen, ta kapim sa më shpejt dhe të ruajmë shikimin që në atë moment që është diagnostikuar me glaukom me kënd të hapur. Pra kjo është një smundje t'inzare që nuk jep shenja, avancon, përparon dhe pacienti bashketon me atë smundje pa e ditur që e ka. Doktore, ish kë prek më shumë kjo sëmundje? Tani, unë do të doja faktikisht të thoja dhe të flisja dhe qëfar kujdesi duhet të tregojmë ne që të gjithë, pa përjashtim. Sigurisht. Sepse kjo është një sëmundje shumë e rëndë, në fakt. Futet ndër patologjit të përsaj përket oftalmologjis, e treta në shkall botrore që qonë në verbim të pacientve. Rënditet në sëmundjen e tret që është më e rezikshme për të parin, për shikimin. Pra, atërë që farë du të kemi kujdes në, është një pytje shumë normale. Nëse kjo ka të predispozit familjare të rashguse, nërse në familjen tonë kemi pasur prindërit, babaj, nënën, gjyshin, ose nga gjagjalarët, nga dajat me glaukom të diagnosikuar, ne duhet të regojmë shumë kujdes që në bas moshës 20 vjeç, të pak të një herë në vit, duhet të matet tensioni intraokular i syrit, duhet paraqitet pran okulistit për të bërë ekzaminimet e fillova të kjo më elementarja të aja, por duhet bëjnë të gjitha ekzaminime që du flasim më vonë. Pra përderi sa është një sëmundje genetike në mënyrë absolute? Duhet pa tjetër dhe më thëmë të edhe nëse nuk e kemi trashguar, bëhen depistime, bëhen në të gjithë vëndet e punës ku ne punojmë, bëjmë hepasere fushata sensibilizuese për të bërë matjen e tensionit të syrit pa pasur asë një shenjë të smundjes. Pra, duhet pa tjetër që të bëjmë një matje të tensionit. Ilustrohen kontroleve. Të bëjmë një vizit të okulisti. Doktori, si mund të parandalojmë dëmtimin e nervit të syrit nga glaukoma? Atërës, parandalimi më i mirë është diagnosikimi hershëm. Nëse ne bëjmë një diagnosikim të hershëm, ne kemi bërë një parandalim. Dhe diagnostikimi i hershëm është kjo që ne sa po thamë, vizita, paraqitja tek mjeku okulist në bas moshës 20 vjeç. Pra njerëzit duhet ke një kulturë në fakt. Duhet ke një kulturë mjekësore të përgjithshme. Për të arritur këtë. Po si paraqitet në Shqipëri, doktoresh, kjo situatë?
Unë në fakt kam shumë vite eksperiencë dhe punë si mjekë okuliste pranë poliklinikës qendrore dhe kam mbi 1000 kartela vetëm unë që kam pacientët e mi në klinikën ku punoj në ambulancën qendrore që janë të diagnostikuar me këtë patologji dhe që janë pacientët më të rregullt që unë nuk di të jenë aq mbasë është dhe puna ime sepse që të punosh mirë duhet ta duash punën, duhet ta dashurosh. Okulistika është shumë e bukur dhe unë e dua si profesion, kështu që duke e dashur, unë jam përpjekur në maksimum të shpjegoj që në fillim, se për të treguar që është glaukoma, nuk për to që të shpjegoj çdo gjë, se çfarë, këto që përflasim bashkë, ua kam shpjeguar atyre, dhe ato e dinë që duhet bëjnë këtë mjekim në këtë orë, në atë orë, duhet të vinë të masin tensionin një herë në muaj të kun, të marrin medikamentet që janë të përcaktuar në bazë të kësaj që sapo tham, është me kënd të mbyllur apo është me kënd të hapur, dhe sipas protokolleve të mjekimit që janë të përcaktuara për çdo lloj tip glaukome, ato mjekohen në mënyrën më të rregullt dhe janë shumë të ndërgjegjshëm për të bërë gjitha ekzaminimet. Pra, diagnostikimi i hershëm është parandalimi më i mirë. Cilat janë ekzaminimet që mund të bëjnë? Unë doja të përmendja disa ekzaminime për sa i përket patologjisë okulare siç është glaukoma, duke filluar që nga vizusi, pamja, se sa shikon syri i djathtë veç dhe se sa shikon syri i majtë. Matja tensionit intraokular në përmjet tonometrit, duke bërë një kurb ditore, është matja më e mirë për të arritur, dhe më thënë, sepse shumë pacient mund të bëjnë matje diku në qendrën spitalore universitare, mund të paraqiten dhe të kun dhe thonë, po atje kisha kaq, këtu më doli kaq, kurbatura tensionit brenda ditës ndryshon e tensionit intraokular, kështu që është mirë që të bëhet një mesatare. E treta që është shumë e rëndësishme, që në bazë të kësaj ne përcaktojmë dhe terapinë, medikamentin, është gonioskopia që ka të bëjë me përcaktimin e këndit të glaukomës, nëse është me kënd të mbyllur apo është me kënd të hapur. Është një ekzaminim tjetër që quhet pakimetria, që ka të bëjë me trashësinë e kornezë, sepse nëse pak më parë shpjegova se çfarë është këndi midis kornezë dhe irisit, nëse kemi të bëjmë, se ka të bëjmë edhe me ndërtimin anatomik të secilit nga ne, të syrit, nëse kemi të bëjmë me një korne që është mbi trasi normale, ajo e bllokon akoma më shumë këndin e irisit, dhe një ekzaminim shumë i rëndësishëm është fusha perimetria që quhet fusha vizive, e cila përcakton herët, shumë herët, nëse kemi dëmtime të pamjes periferike për të filluar në mënyrë urgjente mjekimin për të parandaluar verbimin. Një ekzaminim tjetër bashkohor i kohëve të fundit, për të cilën edhe unë kam trajtuar temën e doktoraturës, është OCT-ja, Optical Coherent Tomografia, që ka të bëjë me ekzaminimin e nervit optik dhe të fibrave të nervit optik. Pra është një ekzaminim shumë më i thellë, shumë më i detajuar, që mbase s'kam harruar gjë tjetër, po këto janë ekzaminimet më kryesore dhe më të rëndësishmet. Doktoresh, mos trajtimi i kësaj sëmundje, në fakt çfarë shkakton? Ne thamë verbërimin, por nuk më vjen mirë ta them, domethënë por që në një studim që është bërë, për fat tek ne nuk kemi, për fat keq studim, në Amerikë janë 2 milion të verbër nga glaukoma, dhe më thonë, është shumë e përhapur. Pra, kapja me vones, bën këto dëmtimet e parikthyshme, të nervit optik dhe të fibrave të nervit optik, që çon në verbëri dhe që është një diçka që nuk mundet të krahasohet me asgjë. Prandaj edhe njerëzit kur thon sytë ballit, drejt. Është gjë më e rëndësishme dhe më e bukur. Sigurisht. Për ta përmbyllur edhe bisedën tonë, cilat janë metodat më bashkohore për kurimin e glaukomës? Atëherë në momentin e parë, pasi ne bëjmë diagnostikimin e glaukomës dhe çfarë tip glaukome është, në bazë të asaj ne kemi dhe protokollet e mjekimit. E para është mjekimi medikamentos me solucione, të cilat për fat mirë në Shqipëri kanë oftalmiket. Oftalmiket, solucionet oftalmike janë medikamentet më të mira dhe e them me sigurinë më të plot që kanë hyrë fal firmave farmaceutike që janë medikamente perëndimore, që nuk prodhohen fare në zona që mund të ketë dyshim çdo njeri, ai medikament është
siç përdoret në Perëndim, është me të njëjtin emërtim, me të njëjtën përbërje edhe në Shqipëri, sepse ne shikojmë dhe rezultatin te pacientët tan. Pra e para është përdorimi i solucioneve oftalmike, e cila bën që të ruhet në shifra normale tensioni intraokular. Duke ruajtur tensionin në shifra normale, ne nuk lejojmë dhe dëmtimin e nervit optik, dhe pacienti në rikontrole që bën her pas here, ne në bazë të gjendjes dhe situatës që shikojmë tek pacienti, mund të shtojmë doza të tjera të solucioneve. Gjithmonë mjekimi është lokalisht në sy, është shumë komod për pacientin se nuk ka të bëjë me injeksione ose me tableta nga goja që janë patologjitë të tjera, japin bezdi e tjera gjëra efekte anësore. Dhe në bazë të thashtit, shumica e këtyre glaukomave me kënd të hapur trajtohen me solucione oftalmike lokalisht në sy. Një metodë tjetër shumë e avancuar është përdorimi i lazerit. Në pacientët që kanë glaukom me kënd të ngushtë të mbyllur, rekomandohet një ndërhyrje me, ka disa lloj lazer, po theme jak lazer ose argon lazer, të cilat bën hapjen në pjesën e irisit të një këndit të vogël për të qarkulluar lëngu në pjesën që është bllokuar, për të qarkulluar diku tjetër, bëhet një hapje tjetër në bazë të ekzaminimeve shumë të ulësishme që bëhen përpara se të bëhet jak lazeri, dhe kjo e shpëton pacientin nga rreziku i humbjes së shikimit. Ka dhe metoda të tjera, siç është metodat kirurgjikale, që ka disa lloj teknikash kirurgjikale bashkëore. Të fundit fare në kongresin botëror që ishim të glaukomës në vitin që sapo kaloi në Helsinki, ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme. Për ne mjekët, domethënë, është domosdoshmëri si oksigjeni, si ajri. Nëse ti do të llogarisësh të paktën një herë në vit, sepse nuk kemi luksin të shkojmë më shpesh, për të parë se teknikat e fundit moderne operatore që bëret, që është dhe kanal likuloplastika, ku futet një tub silikoni, i cili është aq i hollë, transparent, i padukshëm, i cili dhe ky ndihmon në qarkullimin e lëngut përbrenda syrit. Dhe është metoda klasike, trabekulektomia, po këto janë terma që për njerëzit që na dëgjojnë nuk është se janë shumë të këndshme, por që ka zgjidhje. Kjo është ajo që ne duam të japim pozitivitetin dhe shpresën dhe gjën më të bukur që syri është një organ shumë i bukur. Dhe unë ju falenderoj shumë që mbyllëm edhe bisedën tonë me një mesazh të bukur. Faleminderit. Doktoresh Suzana, faleminderit që ishit në Diagnoz. Faleminderit.